Normalisht që për fëmijën e ty në gjithë secili është i lumtur, ajo nuk diskutohet. Por baba më tha, mirë mor babë, tha, unë tha, ti bane golin, unë nuk naqa njëra tjetën, po nesër si me dalë unë Shkodër. Po mirë, më zbulo pak ndonjë nga komentet e këtyre tifozëve të Vllaznisë, atë më të rëndin që ke marrë dje apo sot? Për zotën më ka ardhë keq mi hapë me thonë drejten, se kanë kanë shumëta, por si mor ishte njani, se di, nuk e mojnë më në cilje si e ka pasë emrin, ishte edhe tha që si mor djallë ja bo në Shkodër s'këtë punë.